Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Maqedonia e Veriut ndalon me ligj formimin e shoqatave dhe partive me emra dhe ideologji kontestuese. Me 84 vota pro dhe asnjë kundër apo abstenim, deputetët e pushtetit dhe opozitës dhanë mbështetjen e tyre pas procedurës së shkurtuar për miratimin e propozim ligjit, për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit, për shoqata dhe fondacionet të parashtruar nga VMRO-DPMNE. Propozimin e ka arsyetuar Rashela Mizrahi, nga kjo parti, duke theksuar se duhet të jepet fund hapjes së shoqatave e fondacioneve që kanë për qëllim rënimin me dhunë të rendit kushtetues të vendit, nxitjen dhe thirrjen e agresionit ushtarak, si dhe nxitjen e gjuhës së urrejtjes. Rajoni. Ish përfaqësuesi special i SBA-s për bisedimet për statusin e Kosovës Uizner ka deklaruar se Kosova dhe Serbia mund të jetojnë edhe pa e njohur njëra tjetrën. Sipas si marrveshja finale mes Kosovës së Serbisë, s'ka pse të ketë njohjen formale me që Kosova dhe Serbia mund të bashkëpunojnë në shumë fusha edhe pa u njohur sovraniteti njëra tjetrës. Uizner është i bindur se edhe kështu ka një rrugë përpara, shoh një zgjidhje të pjeshme, dhe kjo është nëse të dyja palët mund të bien dakord, të jetojnë krah për krah pa e njohur formalitetin e sovranitetit, tha ai për Albania Post, duke komentuar rastin, nëse nuk ka zgjidhje me njohje. Për Uizner, arritja një pajtimi final, s'është se do u bënte mirë veç dy shteteve Kosovës së Serbisë, por kjo do të ishte në të mirë të gjithë rajonit. Kryeministri shqiptar Edi Rama u ka dërguar një letër kryetarëve të shteteve të qeverive të gjitha vendeve anëtare të Këshillit Evropës për atë që ai thot heqjen e njollës së turpit të trafikimit organeve njerëzore mbi kombin tonë mbi vet Këshillin Evropës. Sado e çuditshme të duket kjo, nuk ka fakte, nuk ka autor, nuk ka viktima të trafikimit organeve njerëzore. Raporti dhe rezoluta që pasoi nga Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës u mbështeten më tepër në spekulime sesa në fakte, në thashëtheme që qarkullonin në vend të provave. Ato tani janë kthyer në një njollosje të pamerituar të atyre që janë akuzuar pa të drejtë dhe në një turp për politikën ndërkombëtare, thuhet në letrën e Ramës. Partia e Liris ka depozituar propozime për ndryshime ligjore për energjinë. Në një konferencë për mediat, kryetari i Partisë së Liris, Ilir Meta, i shoqëruar nga nënkryetari Petrit Vasili, shpjeguan propozimet ku ndër të tjera theksuan se stimulojnë ndërtimin e kapaciteteve të reja prodhuese nga burimet e energjisë së rinovueshme. Këto ndryshime synojnë për liberalizimin e menjëhershëm dhe stimulimin e ndërtimeve të kapacitetet të reja prodhuese nga burimet e energjisë së rinovueshme, duke kërkuar ndryshime në ligjin për sektorin energjisë elektrike për ndryshime konkrete dhe në rastin aktual ndryshon pika 1 nenit 49 të ligjit 43 të vitit 2015. Nga ana e tij, Vasili u shpreh se objektivi madhor ka qenë që 38% e energjisë të mbulohet me burime të rinovueshme. Lehtësimin e menjëhershëm të procedurave për dhënien e mundësisë që të prodhojnë ata që duan të kanë mundësi, kanë kapacitete financiare, pra të prodhojnë menjëherë. Dhe çfarë themi në ligj? Heqim kufizimin që për kapacitetet deri në 2 megawatt të mos qenë kompetencë ministrisë dhe gjithë mekanizmave burokratike, por të në mënyrë të drejtpërdrejtë nga agjencia për kace burime natyrore dhe duke krijuar të gjitha mundësitë që ata të operojnë në mënyrë të menjëhershme. Për kapacitete më të larta, vazhdon Këshilli i Ministrave. Shtohen rastet e kancerit të gjirit në Shqipëri. 225 gra kanë humbur jetën për shkak të kancerit të gjirit gjatë vitit 2021. Për më tepër, ndjekim kronikën. Shtohen rastet e kancerit të gjirit në Shqipëri. Referuar shifrave zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, 1 në 8 gra diagnostikohet me këtë sëmundje. Kanceri i gjirit është i dyti më i shpeshti në botë. Numri më i madh i rasteve vërehet e gratë me mosh mbi 57-58 vjeç, por sipas ekspertëve të shëndetësisë, nuk janë të ralla edhe rastet me kancer gjiri që diagnostikohen në fashën 20-30 vjeçare. Sipas parashikimeve të Agjencisë Ndërkombëtare të Kërkimit mbi Kancerin, vlerësohet se numri i rasteve të reja me kancer gjiri të gratë në botë të shkoj në 3 milion në vitin 2040. Në kuadër të Tetorit Roz, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka hapur fashën e kryerjes falas së mamografisë në të gjithë vendin me qëllim diagnostikimin e hershëm të kancerit. Kabinetet e mamografisë në institucionet shëndetësore publike gjatë këtij muaji do të ofrojnë ekzaminimin e mamografisë së gjirit nga dita e hënë deri në të premten, ora 8 e mëngjesit deri në orën 18 të mbrëmjes dhe ditën e shtunë nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 14 të mesditës. Bota.
Australia ka anulluar një vendim të marrë 4 vjet më parë për të njohur Jeruzalemin perëndimor si kryeqytet e Izraelit. Vendimi i Canberras në vitin 2018 kishte minuar paqen e kishte vënë Australinë jashtë hapit me kombet e tjera, tha ministra e jashtme Penny Wong. Ajo theksoi se Australia mbetet një mik i palukundur Izraelit. Ambasada e saj do të qëndrojë në Tel Aviv. Statusi i Jeruzalemit është një nga çështjet më të kontestuara mes Izraelit e palestinezëve. Kryeministri i Izraelit, Yair Lapid, tha se Jeruzalemi është kryeqyteti i përjetshëm dhe i bashkuar i Izraelit, dhe asgjë nuk do ta ndryshojë kurrë këtë. Ndoqët lajmet e shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.